Ndryrë e politikës në sport për të ndikuar në zgjeve e Federatës Shqiptare të Futbolit ka vënë sportistët krye qytetas për balë një situatet të pazakont. Në një koqë duhet të mereshin me mbarvajtje në aktiviteteve sportive, sportistë të rajnjera administrator klubesh janë detyruar në dy ditet e fundit që të jende në dyrve të prokuroris dhe policis. Me pa ditë të bashkja këtë e rion Veliaj, i cili nuk i ka kërsyra asulmet publike ndaj figurave të futbolit në vend, policia dhe prokuroria ka njësur të thras një nga një të gjithantarët e shëqatës rajonale të futbolit Tiran, fillimisht në prokurori u thirën për të marrë në pyetje personat të cilët ishin pjeset akimit informal të thirën nga rion Veliaj, ko pasu publikua dhe skandali gjusë të përdorën nga krye bashkja kuj tiranës për të bërë presion pikrish 21 antarve të prenishëm, nërko marje në pyetje e personave që kanë vëtuar në asamble e shëqatës të tiranës, pas të cilës fitues u shpal krenera Lime Meti, vjoj këtë të martë në drejtorin e policisë të tiranës. Oficirë të policisë gjysore kanë pjotër antarët e asambles në lidhje me akuzat e ngritura nga Erion Veliaj dhe përfajsuesi që e imbështeste në zgjedet për shëqatën e tiranës, se në mbledhje ishin në pranishëm më shumë delegatë se sa numri të regjistruarve. Kujtojmë se një ditë për para mbajtjes të zgjedhjeve për shoqatën rajonale të futbollit Tiranë, Erion Velia i zhvilloi një takim informal ku morën pjesë 41 anëtar, ndaj të cilëve kryebashkiaku tentoi të, të bënte presion ndaj tyre në mënyrë që të votonin Eduard Prodanin. Pikërisht në atë takim Velia ju regjistrua për komunikimin skandaloz dhe shantazhin që bënte personave që ishin pjesë mbledhjes, duke kërkuar që të firmosnin pikërisht për votën e tyre pro Prodanit. Gjithës e si pavërstisht këtë të i presjoni, 21 prejantarve të pranishën me mbledhje, një dit më pas votu në kundërve lijej në asamblene zhvilluar.